Si vjen bushën 10 vjetë që nga filimi bisedimeve, Kosovë Sërbi të lecuara nga bashkimi evropian për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve, por ende nuk shihet fundi i tyre. Të dyja vendet në administratën e prezidentit amerikan Donald Trump në shuan disa zotime për normalizimin e marrëdhënieve ekonomike, ndërsa aspektet politike i mbetën Brukselit. Por vëzhguesit thonë se pa një përkushtim amerikan vështirë që Brukseli do të jetë në gjendje të sigurojë një përmbyllje të procesit të bisedimeve. Analistët në Kosovë thonë se administrata e presidentit të zgjedhur Joe Biden, që pritet të inaugurohet më 20 janar, mund të ketë qasje më të drejtpërshuar dhe të strukturuar kundër rrugës Kosovës. Arbër Fetau nga grupi për studimi juridike dhe politike në një bisedë për Zërin e Amerikës thotë se zoti Biden ka një uri të thella mbi rajonin dhe rrjedhimisht edhe një qasje ndryshe ndaj tij. Pasi që edhe vetë zoti Biden dhe ekipa e tij e kanë proklamuar një lloj dokumente, një lloj strategjie, nëse mund ta quajmë ashtu, ku synohet të ketë një qasje më të strukturuar të ambasadë të administratës Biden kashi Kosovës. Në këtë drejtim mund të themi se zoti Biden nuk do ta anashkaloj BN, por do të mundohet që ta shtyjë përpara atë qasjen amerikane në dialogun Kosovë-Serbi. Dhe çfarë është më pozitive në këtë drejtim është se ai ka bërë të qartë që zgjidhja përfundimtare e dialogut Kosovë-Serbi duhet të bëhet me një marrëveshje e cila e përfshin njohjen reciproke në mes dy vendeve dhe integriteti territorial i Kosovës nuk do të cenohet. Por analisti Agon Maliqi thotë se në Kosovë duhet të mbizotërojë një frymë realiste për pritjet nga administrata amerikane. Administrata Biden do të ka një varg jashtëzakonisht shumë të madh të prioriteteve në politikën e jashtme dhe ku padyshim Kosova nuk figuron lart si interes strategjik. Mirë po, emrimet e niveleve më të ulta, shumë shka do të varet nga ta, pa dyshim se do të mundohen t'ja japi një shtys procesit të dialogut, dhe një të nko, dhe thonë, ajo që është ta qka pres, ndoshta si do t'jetë më ndryshe, është se ndoshta do t'ketë më shumë dhe diku mirë kuptim dhe diku për pozicionet e Kosovës. Analisti Maliqi thot se administrata e ri amerikane do të jetë edhe më e zgjeshme dhe mbështetëse e projektit të Shengenit Ballkanik dhe për këtë arsye qeveria e ri e Kosovës duhet të tekalojë qasjen refuzuese ndaj çdo projekti rajonal. Mund të jetë problem për cilën do qeveri të re të Kosovës për çafimin një ideje të tillë, mirë po nëse fokusi vendoset te çka Kosova mund të përfitojë dhe jo te ajo se çka mund të përfitojë Serbia, atëherë gjithmonë liderët edhe mund ta krijojnë klimën e përshtatshme për idenë. Analistët thonë se Kosova duhet të ketë një qëndrim kundrejt bisedimeve të ardhshme me Serbinë dhe të jetë më bashkëpunuese përballë kërkesave të ndërkombëtarëve. Kosova ka një 2-3 vjet që ka pas leadership kaotik, do thotë ose përçarje të tëra të mrenshme, dhe shpresojmë që së pari qeveria e re të jetë kohezive dhe të ketë konsensus rreth kësaj teme. Dhe të shkoj me agjendë konkrete. Të mos pres që të na vinë, dhe më thonë, të Kosova të vendosit parë në një akti të krye rajonal, po të shkoj me agjendë konkrete dhe të përfshijet, para, të mos e përjashtoj vetën nga gjithë shka. Andaj Kosova duhet të ketë një qasje të strukturuar ka shqia administratës amerikane, plane, objektiva dhe ta qartësoj pozicione vetë të sakt në dialogun Kosovë-Serbi, pa e kujvoke dhe të mos bie prej e lojrave të politikës së brendshme, ku edhe ndaj administratës amerikane mund të kemi dy apo më shumë qasje brenda koalicionit qeverisës apo edhe brenda partive politike. Bisedimet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë që rifilluan vitin që lan pas pritet të vazhdojnë në pranverë, me që aktualisht Kosova është në prag të zgjedhjeve të reja parlamentare. Sipas vëzhguesve, kjo periudhë mund të jetë edhe kohë e ripërtërirjes së marrëdhënieve transatlantike, që vlerësohen shumë të rëndësishme edhe për procesin e normalizimit të marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.